شور دو بابر بورا لابا فلوت او زوت هاش برشت ناشتا پاک ملودی می والده دیسا شکه یر اونا ما کن کرکونی محبت می او کالزو پی او کالزای ندیشا مسه پاچه آرو من ای وقت مریتیت کش پاچید فیال مریتیت هد کو کن یرست مه چون هد ممچوه دو می ویت دیشکا شکینی کاتون Po vetët kush është i meqëm këtu, pi thujnë ata hëtë këpustari. Tha që ishë këpustari, tha pa i mësë me koj i meqëm, tha nuk din tha me ta prej këpustin, me ta nrejqë, me ta dhonë me mothë. Shkaj mreti, pi thët ti si njeri meqëm, hëtë me më kalzuhet dishka. Tha të fëllë mret ndisha, atëherë me grësh ka konë vend dinarit e evrës e markës e këtyneve. Tha të sa grësh i fitën, tha të ndit, tha të gjasht, tha të qa bën me të, apo dy tha loj bërç, dy shti bërç, një tha blej harç për të neset me punu apet, e një tha e hupe e gjujnuj, ja fali dreqit. Tha s'po të marvesh, Allah të isën pak ma mirë. Po dy tha loj bërç, tha ja dho bobës e nonës, tha i maj, tha si më kanë rritë, më kanë bohë në këtë ditë, a ju më bozët i veti. Dë tha ishti bësht, ja dho tha thmive ha ishti bësht kur të rritë në ata me mojtë dhe mu kur të plakna. Tha e qito që the me ble harsh për nesit me punu e mura vesh, po që ato që the hu pe gjujnë u ja foli dreqit, a tha ato tha ja dho grus, tha grus si me adhon, si me adhon, tha njejt, a stadin për njerë tha kur.